Ardiam Bujupi. Është për folu prej muajsh për një tre këngë dashurie. Emri ti është lakuar kra ish konkurentës së përputhën Jasmin Kadriu dhe balerinës Sabrin Khan. Mirë po, edhe një vajzë tjetër ish bashkuar atyre. Këngëtari Ardian Bujupi është fotografuar krah një bukuroshëje bjonde duke ecur në Gjermani. Videoja është filmuar në mbrëmje, por identiteti i vajzës misterioze nuk dihet ende. Se për çfarë bëhet fjalë, presim për ndonjë tjetër të re.